Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Të nderuar shikues, Allahun e falenderojm, paqja dhe bekimi qofshin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Sharimi radhës ka të bënë me një temë shumë të vjetër, arkaike mo, në okularët e shqiptarëve, turqit me dhunë e kanë prur fenë islame të shqiptarëve. Edhe këtu në stat jemi paradoksal. Në themi shqiptarët janë trima, janë patriota, janë mitsokola, janë skenderbega, e pastaj me dhunë e kanë pranuar islamin. I tash, a janë trima apo janë frikacak? Ej, a kështu na kena me ofendu vetën tona? Ja imi trima, ja se imi trima. Pa, njath më kjo talje me mendet e njerëzve, njerëzit nuk janë dhe aq me ndjelecja që dikush mund talat me ta kështu. Une jam i bindu se shqiptarët janë trima dhe edhe heroj. Edhe nuk kam dyshim atë si kam pa me sy lufta tona të reja që kemi bo. Dhe gjithashtu deklaroj se janë inteligent. Që gjithashtu më bën të bindur të janë faktet tani momentale, më bën të bindur se kanë pranuar fenë me dhunë. Andaj këto dy fakte janë të mjaftueshme për mës me hi fakteve historike me tregu se shqiptarët e kanë pranuar fenë islame, sepse feja islame është kompatibile me logjikën e shëndoshë të çdo njeriu. Dhe fort zot na shqiptarët kemi kapacitet intelektual të mjaftueshëm. Dhe e dyta, shqiptarët janë trima dhe nuk i nështrohen me dhunë askujt. 100 vjet nuk i nështrohen Serbis, derisa erdhë momenti i luftës dhe dëbimit nuk ndalen. Edhe normalisht po të kishte qenë mohabeti se me dhunë do të ishte imponu islamit e shqiptarët, do të kishmi refuzu, ose spaku tash do të kishmi lanë islamin e do të ishim po të shkemi. Po përkundazi, dit e më dit shtohet interesimi për këtë fejë, dhe numri i trive që bëhen praktikant në fe është në rritje sipër. Bile janë të habitur disa islamofob, çfarë po ndodh? S'muin mi kuptu këto fenomene, po normal s'ani kuptojnë se ata vet mendjen e vet e kanë nxjerrë nga binarët normale të logjikimit. Edhe kanë do binare të improvizuar të logjikimit, edhe ato binare s'muin mi kuptu fenomenet normale. Ata muin me kuptu para fenomene, do të thonë që janë fenomene jo normale. Edhe ata mund të flasin për UFO, për jashtëkësora, ma për fenomenet mesin e popullit, fenomenet reale, praktike, ata s'ujnë me forësën, nuk kanë improvizu binare. Dhe për këtë shkak, po t'ishte pranu islami me dhunë, do të bëheshin edhe sërtë musliman, po s'jam bo, do të bëheshin edhe bugartë musliman, po s'jam bo, për kundë razit, do thotë, nasi shqiptar e kemi pranu se kjo është fej monoteiste dhe është kompatibile me logjikën njeriut, në bo musliman, kemi kontribu pastaj perëndoris osmane me 30 e kusur kryeministra që tregon domethën që është një fakt i madh që na me dëshirë dhe vullnet e kemi pranuar këtë fe dhe kemi kontribu për ata që na kanë sjellë këtë fe dhe vetë fakti që na kemi mbet musliman edhe pas largimit të perëndorisë osmane në këto vende dhe sot jemi duke shtu interesimin për këtë fe dhe duke shtu minaret që dikujt i pengojnë edhe xhamiat që dikujtve vazon syt, interesimi për to është i madhë, kjo të regon krejtë se këtë fe e kemi zjedhë me dëshirë, edhe me vullnet, edhe kemi filiu për këtë fe, dhe do të flioj me lejnë Allah për këtë fe, dhe do të mbetin e musliman, e lëbdet dikush që ja i prifti, që janë në disa dokumentare që me dhunë, va ka të kadesh me andru fejnë islam e shqiptarve, e mi bo ortodoks, e mi bo sërp, ose mi vra, e shqiptarë të gjithë duke ngrit gishtin e shahadetit kanë thonë na nuk e praktisim fenë islame, as nuk e praktisim po kombin tonë, mbetemi musliman shqiptar, kush do me na vra, me na pre, let urdhënon. Edhe kjo ka me mbet, kjo parullë dhe kjo vullnet dhe kjo besim dhe kjo gatishmëri dhe kjo guxim dhe kjo flijim ka me mbet tek populli jonë dhe e shohim vazhdimisht me shembujt briljant të djemve dhe vashave tona që japin shembullin e humanizmit, e kontributit, e tolerancës, e mirë kuptimit të skajshëm kashi islamofobve dhe anti-islamizve dhe njerëzve që nuk lënë rast pa e shfrizu për të provoku ndjenjat e muslimanëve praktikantë të kësaj feje. Andaj, nuk e kemi pranu fejnë me dhunë, sepse na sot nuk ne imponon fejnë askush, bile, sa bëhet presion na mu largu prej fejnë, për kundër azin na dhe ma shumë po interesohemi për këtë fe, pse është e jona, është pjesë e identitit ton,
e gjakut ton, e dënëkës ton, e lëkurës ton. Andaj, letë mundohen, sa të mundohen, si që thot madje një shkenstar musliman edhe ateistin ma i madh që me gjuhën e vet e mohon Zotin, a i vet vetiu duke fol gjuhën në si pas ligjeve që ka kryu Zoti, a i e bën procesin e një dorëzimi dhe nënshtrimi ka shi Zotit, edhe këta që mundohen trillojnë gjëra, të ofendojnë muslimant, kërcënojnë muslimant, të nisin ofanziva virtuele për vrasjen edhe dëbimin e muslimanve, për kundrazi e kanë luftin e dështume, sepse interesim për këtë fe është i madhë prej shtresave intelektuale, për njerëzve që studjojnë dhe lezojnë, dhe ka me ecë me ndihmën Allahu Dhul Gjelal, se Allahu këtë gjë, këtë fenomen shumë bukur në Kur'an e ka të regu dhe ka thonë, yuridun al-yut fi nur Allahi bi efwahim, ata dëshirojnë të fikin dritën Allahut me gojat e tyre, me gazetat e tyre, me emisionet e tyre, me TV-t e tyre, wa abë Allahu illa e njëtim me nurahu, mirë po Allahu refuzon kretë të ofanziva dhe fushata dhe detyrimisht do të plotëson këtë dritë, do të plotësot këtë dritë dhe këtë ndryshim i zemrave dhe mendjeve tona, edhe pse këtë gjë e urejnë idhujtarët dhe besimtarët. Andaj, e kemi pranu fejnë me qef, dëshmia shumë popuj rreth neve se janë bo musliman, po të ishtë qenë me dhunë, këtë do të boheshin musliman, e kemi pranu me qef, e teoria e fundit që u lansua nga një njeri që kënë se shqiptarët për shkak të armës, e ka pranu islamin se Osmant u ka ndonë mundësi kush është bo musliman të aman edhe armën, është për teoriave ma bajate dhe edhe ma të pargumentume që është lansu për kundra zi do më thonë, shembujt e flijimit, sakrificës dhe marjes përsipët e detyrave dhe angazhimeve në atë prandori, të regonë do më thonë për një veprim shumë të logjikshëm edhe shumë të shëndosh diplomatik dhe politik për konë dhe normalisht e cila ka filluar nga bindja dhe vullneti dhe dëshira. Se kjo e ngjan sikur se mu thonë këtyve politikanëve dhe këtyve gazetarëve që punojnë me paga dhe me ndihmë nga shoqatat e huja evropiane edhe amerikane, mi thonë se edhe ju jeni pro-amerikan rrenshëm, pro-farsë vetëm e keni, se keni për një me. Mi thonë se këtyve ju e keni farsë pro-amerikanizmin e pro-evropianizmin tuj se veç me i marë parët, thënë jo na e kemi bindje dhe besim demokracinë dhe parim. E fësik që ti e ma i mirë se aji baba jatë dje gjyshi jata. Për lenive këto mabete se nuk pin ujë, më këtë janë mabete shumë arkaike dhe të vjetra, edhe janë demodemi, për fatë kësishtë hala ka njerëzit që i qerin edhe i nxjerin e për media, si të mos tash me internet, edhe mundohen që të manipulojnë me njerëzit me kësi mabete. Mirë për faktet janë që e flasi këtë të tjetërn, edhe lusim Allahum Dhul Gjelal, që të vazhdojmë kjo fe në mesin e popullit ton, sa jo na sjell paq me veten ton, na sjell paq me njerëzit që jetojnë me to dhe na sjell normalisht paq me Allahun krijuesin ton që është më e rëndësishme. Zoti ju shpëlbej. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.